pas grabitjes të një banese në qytetin e Tepelenës, ku tre personat maskuar dhe të armatosur në nënkërcënimi dhe përdorimin e arve të zjarit kanë vjedhur një shumë prej 5.000 euro dhe më pas janë larguar duke përfituar nga errësira dhe kanë braktisur disa metra larg banesës automjetin e tyre të markës Audi A3 me targa CD368PT. Specialistët e sektorit të krimeve të rënda në drejtorinë e policisë së qarkut Gjirokastër në bashkëpunim me specialistët e krimeve në komisariatin e policisë Tepelen bën të mundur zbardhjen e ngjarjes, ku identifikuan dhe u shpallën në kërkim si autor të dyshuar shtetasit me inicialet SJ 30 vjeç, banues në Durrës, AJ 37 vjeç, banues në Durrës, si dhe RR 31 vjeç, banues në Tiranë. Këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin dyshohet se duke përdorur armët dhe dhunë fizike kanë arritur të vjedhin shumën e parave dhe më pas janë larguar në drejtim të paditur, ku në afërsi të banesës kanë braktisur automjetin pasi kanë parë patrullën e policisë që po shkonte për në vendngjarje. I dëmtuari dhe bashkëshortja e tij, banues në Tepelen, ndodhen në spitalin e Gjirokastrës me dëmtime trupore jashtë rrezikut për jetën. Në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar automjeti markës Audi me targa CD368PT, një automatik model 56 me qytoprer, dy krerra me 30 fishek të kalibrit 7.62 mm, një krer pistolet me 10 fishek të kalibrit 9 mm, një gëzhoje plasur e kalibrit 7.65 mm, një telefon celular, dy karta SIM, dokumenta identifikimi si dhe sende të tjera personale të autorve, sende të gjetura brenda në automjet. Materialet do t'i kalojnë prokurorisë së rrethit Gjirokastër për veprën penale, vjedhja me armë kryer në bashkëpunim, parashikuar nga nenet 140 e 25 i kodit penal.